Punta tjera, po nuk e kish bërë të punë dhe e arriti brenda një. Edhe për Ferrari punohet Librazhd. Emër Taulant. Edhe këtu një page ku identifikohet personi. Ky është projekti, po të shikojmë, kjo është pjesa e projektit. Sfida e madhe e jona, përveç krijimit kushteve për vendet reja pune, është edhe formimi profesional. Ne do të investojmë edhe më shumë, jo vetëm për punësimin, por edhe për formimin profesional, dhe jo vetëm për arsimin profesional, por edhe për nxitjen e trajnimeve, në mënyrë që të lehtësojmë investitorët dhe të bashkëpunojmë investitorët që të kemi sa më shumë krah pune të kualifikuar. Me buxhetin e vitit 2015, ne përsëri kemi vënë në dispozicion një fond të posaçëm për mbështetjen e punësimit dhe për mbështetjen e kësaj industrie në mënyrë të veçantë. Morë vlajdashur, në buxhetin e ri të vitit 2015, po. Shtesa mbi tatim fitimin që ju bë kompanive për industrinë fason do të kthehet tek fondi në dispozicion të kësaj industrie. Rritja 28% e eksportave. Dakor? Po. Rritja 135 milion dollar më shumë eksport nga fasonet. Është rezultat i punës sonë përbashkët. Pa disuti. Pa paralajmërime. Jo, jo, pa paralajmërime. Kemi bërë paketën e mbështetjes dhe për 6 muaj paketa na ka sjell rezultate fantastike. Tani kemi disa gjëra të reja. Pa disuti nuk kemi gjëra të reja, do t'i shohim vitin e ardhshëm si do të na japin rezultate. Por ama një gjë është e sigurt, kush do kërkoj të hapi vende pune në këtë industri do ketë mbështetjen absolute të shtetit dhe do ketë dispozicion fondin e përkatës punësimit.